që njohur në agun e një epoke të dhimbshme, që do t'i kushtonte Shqipërisë mira vare jetë të humbura padrejtisht. Mira ëndra të këputura në mes, lirinë për t'u shprehur e për të menduar, pasionin për të bukurën dhe qytetrimin perëndimor. Në agun e regjimit komunist, që ata ja njohën shpejt fytyrën, Zef Zorba e Terezina Pali do t'lidhin një misie dashuri që s'do të mundej asnjë fortunë e rebesh t'u shkatronte. Do t'i arrestonin në kohën kur ata mund të shijonin dashurinë e tyre, do t'i burgosnin e torturonin, por të dy, të vendosur, kishin pritur me durim që stuhia të kalonte e të gjendeshin sërish pranë njëri tjetrit. Zef Zorba ishte regjizor, përkthyes dhe poet, i lindur në një familje shqiptare, e vendosur përkohësisht në Malin e Zi, më 7 prill 1920, ai ishte fëmia i fundit i çiftit Jak Zorba dhe Elena Skanjetit, Besa e Koli Drumenos. Kur ishte 4 vjeç, familja u shpërngul dhe erdhën edhe një herë në Shqipni. Imat është rrjedh nga një familje e vjetër shkodrane, është një stërnip i Koli Drumenos, nëna e tij ka qenë njëna prej mesave të Drumenos, dhe një pjesë të dukimit të tij me dashurinë për artin dhe kulturën e ka marrë edhe në oborrin e Drumenos, duke qenë se i mat ka qenë 19 vjeç kur Drumenoja ka ndruar jetë. Këto janë dy gjyshat e mi, gjyshja dhe gjyshi. Në një fotografi të bame, sigurisht është të bame në Kotor, në momentin kur janë martuar. Me vendosin e familjes në Shkodër, Zefi nisi edukimin e ti shumë dimensional, si në gjimnazin e Franceskanëve, ashtu edhe në oborin e artistit të madh Kol i Drumeno. Në gjimnazin e Franceskanëve, Imad ka qenë student i shumë profesorve të nderuar, një nër të cilët ka qenë dhe Adjon Shlaku, një prej martirëve të shpallur kohët e fundit, një filozof i cili i edukon të trit përveç se me filozofin, i edhe një kosisht me dashurinë e madhe për vendin dhe për lirinë. E gjithë ky edukim sa familjar, aq edhe shkollor, kam ndiku që tek ai të rritej personaliteti dhe një kosisht të rritej dashuria për artin, për kulturën dhe qyshiri fillon të përkthej, të shkruaj. Ato poezinat e para të cilat kanë qenë natyrisht për poezina të adoleshentit. Viti 1942 e gjen të riun Zef Zorba në Itali, në Padova, ku nisë studimet për shkenca ekonomike dhe politike, studimet të cilat për fat të keq, nisur prej kushteve të luftës, nuk arrin t'i përfundoj. Është libriza e tij e regjistrimit në Universitetin e Padovës, ku studion për shkenca ekonomike dhe politike. Por kjo nuk e pengon t'i jeti lidhur as pak me artin dhe me kulturën. Atje ai për herë të parë bjen në kontakt me tre poetë mlej, dy prej cilëve janë nobelista, Quasimodo, Ungaretti dhe Montale, dhe thush i rëmben dashuria për ta një kohë kur ata nuk ishin sa po kishin fillu të bëheshin të famshëm. I sjell këto libra me vete kur kthehet sepse i detyruhet ta ndërpres universitetin për shkak të luftës së dytë botënore. Mban vetëm 2 vjet universitet dhe kthehet në Shqipëri. Por kthehet me këto libra në çantë, të cilët me të cilët punon dhe i përkthen gati 20 vite është marrë me përkthimin, pra mund të them pa frikë që është një përkthim brillant në gjuhën shqipe. Ai ka qenë një njoftë shumë i mirë i disa gjuhëve, por veçanërisht i gjuhës italiane, dhe njëkohësisht duke e dashur përkthyesi, por nuk qe vetë poet, nuk mundet me përkthy mirë poezinë. Duke qenë se ai ishte edhe vetë brenda tij gjizej poeti, sigurisht ishte edhe një përkthyes shumë i mirë. Vendosja e regjimit komunist e bën në qytetin e Shkodrës një prej qendrave të presionit dhe terrorit. Arrestimet e përditshme dhe klima e përndjekjes nisë të rezonojë në jetën e gjithë shkodranëve, e veçanërisht
në jetën e intelektualve që ishin shkolluar në Perëndim. Siç do të shkruante më vonë Zef Zorba në kujtimet e tij, guximi sa artistik, aq edhe politik, për të vuhur në skenë atko juden, gjeti për krajën edhe dashamirësinë të gjithëve. Sigurisht në radhë të parë për vlerën artistike të veprës e sidomos për vështrimin e saj pakufinisht patriotik. Kjo sepse dihe mirë që ajo do tinglonte, sikundër edhe tingloi proteste hapur kundër regjimit, shtypjes e grabitjes. Baba ingrenohet bashkë me Prek Jakoben që ka kënë një mik shumë, shumë i zemrë si ti, tek shpia e kulturës, me qënë se kishin nevoj, u hapet shpia kulturës në 45-ën, dhe me që kishin nevoj për njerës që me punu për artin, e emnojnë kryetar të degës filodramatike të shpisë kulturës. Aty, vendosin bashkë me Prekën, me vunë skenë Judën Makabej të Gjergj Fishtës, e cila Juda Makabej është tema e një revoltet që ban një popull kundër humjes lirisë, pra ishte tema, ishte gjetë qëllimisht. Por për të vënë në skenë këtë tragjedi të Fishtës, kishte lindur nevoja për të rinj dhe të reja, të cilët ishin marrë kryesisht prej gjimnazit të Shkodrës. Mes këtyre gjimnazistëve ishte edhe Terezina Pali, e cila do të binte në sy regjisorit Zef Zorba. Qysh në fillimet e para, do më thanë, në kontaktet e para, me studenten e re, u fori një bashkëbizedim, ose një afërsi qëllimisht për bashkëta. Nana ishte një studente shumë e mirë, që kishte shumë influencë në klasën e vetë, që flitë shumë për lirinë, që e shifte se ashtu instalu një diktaturë pa barabartë për njerëzit, dhe fliste, dhe në këtë komunikim si duket, i nimoj jo vetëm pjesa që do të veshin skenë, po i nimoj edhe të qenunit në një linjë. Data e premierës ishte 28 nëntori vitit 1925 dhe atë ditë, si të shkruan në kujtimit e tij Zef Zorba, shfaqëm desidencën e parë me premierën e Juda Makabe të atë Gjergj Fishtës. Suksesi ishte i pazakont. Me atë vepër, kishin prekur zemrat e një publiku të gjerë, edhe pse i flitej hapur për format e dhunshme me të cilat po instalohej diktatura. Kur u vun skenë Juda Makabe, që doli shumë e bukur, një prej netve, tre net ashtë shfaqë në Shkodër, një prej netve erdhen partizan që ishin atë kënë qytet me e pa. Po, një pjesë e madhe e tyne, pamvërsisht nga ata që i drejtoshe, një pjesë e madhe ishin djemtri, idealista. Dhe unë i kam pa me sytë e mi, thot e matë, kur ata qanin gjatë shfaqjes, o preken qanin gjatë shfaqjes. Me këtë entuziazëm, me nume se po shkojmë me elan shfaqin Tiranë. Dhe ishim për me shku me elan, kur pa pritmas erdi urdhni nga Tirana. Shfaqja nuk do t'jepe në Tiranë, dhe asë nuk do t'jepe i ma fare. Shqo që na e kuptume mesajin. Dhe një parë mënyrët u pregatitme për atë që do t'nullë të mrapa. Në kujtimit e ti, Zorba e rëfengështu episodin e natës kur spektator kishin partizanët. Urdruem të jepnim një shfaqe për brigadat partizane që gjendeshin atëherë në qytetin tonë. Duke qënë se pjesa dërmuese tyre ishin nga jugu, ndokush u tërgua skeptikë se vepra zdo të kuptohi, por u vërtetua e kundërta. Kur në fund të aktit të parë dhe të dytë shpërthyen duartrokitjet, ndokush mendoi se ato ishin fort zakoni, por kur gjatë aktit të tretë, pati duartrokitje me skenë të hapur dhe në fund ato u bën të stuhishme, kushdo ndroi mendim. Dhe aq më tepër se kur u ndezën dritat, u vreten rrigime lotësh në faqet e partizanëve. Vargjet e Fishtës kishin depërtuar në zemrat e tyre, nga do ato ishin, nga Tepelena Akuksi, nga Skraparja Peshkopia. Gjuhë e dashurisë, gjuhë e lirisë, është gjuhë e shqiptarit mbi çdo dialekt ose të folme. Fishta është mbar kombëtar. Edhe pse Juda Makabe nuk e pati të gjatë jetën skenike, Zef Zorba e vijoi qëndrimin e tij si intelektual disident edhe me shfaqjen e radhës Armiku i Popullit.
edhe në atë shfaqje sërish në krah kishte Terezina Palin, me të cilën tashmë misia ishte forcuar. Baba e zgjolli pastaj më vonë, edhe kur vunin skenën mikun e popullit. Është një nër personazhet kryesor, kjo është pamfleti i Mikut Popullit që është vënë skenë me 1 maj, ashtu edhe data. Kështu. Kur u vënë, kjo është trupa filodramatike, ku është Imat që është regjizori. Këtu është Imat regjizori e shtëpisë kulturës. Dhe kjo është një skenë nga Armiku i Popullit, ku nëna është Zonja Stockman, e shoqja doktor Stockman, që u lunte në atë kohë nga Nerk Prela, aktori Nerk Prela. Këtë fotografi ku shfaqen në rrugët e Shkodrës, dy të rinjt, Zev Zorba e Terezina Pali, e kanë kujtuar gjithjetën si fotografia para fortunës, pasi shumë shpejt të dy do të arrestoheshin. Është një fotografi që kanë bë këtu duke ecë në rrugët e Shkodrës, ja ka bë prek Jakova, edhe Biles i ka thënë, ty ja bë fotografin, i thote, të fejumt. Nuk ka se kishin në atë kohë, ishin atë mendimet e para, po ishin, nuk ishin të fejumt me i fjalë. Në këtë pikë të rrëfimit, Elena, vajza e çiftit Terezina dhe Zev Zorba, e ndryshon rrjedhën e ngjarjeve. Ajo na portretizon fillimisht nënën e saj. Nana jeme vjen nga një familje tjetër, ato si origjinë lart janë familje malësore. Një familje që kanë dhënë një kontribut shumë të madh edhe në luftat e Malësisë me serbët dhe me malazez. Nana është vajza e madhe e familjes, mas saj kanë kanë edhe motra tjera. Qysh në fillimet e jetës saj, aja është shkollu në shkollat e morgeshave, është eduku pastaj më vonë edhe në gjimnazin e shtetit, se në atë kohë kur nëna erdhi nuk ishte në gjimnazin e shtetit. Një influencë të jashtëzakonshme në jetën e saj kanë pas dajat e saj, të cilët kanë kanë Paul Fani, një oficer i cili kishte marru në modën në Itali dhe atë e mytën e nërë tortura në burg në sytë e nënës teme. Dhe njëkohësisht familja e dajave, pra ishte një familje ku nëna kishte shumë shtetje, sa ishin shumë të shkolluar, ata kishin marru shkollat e jashtë Shqipnie, dhe njëkohësisht nëna duke qenë se e dinte shumë mirë italishten, komunikonte edhe me këta, ishte shumë, si më thanë, një mese preferume e dajave vetë. Qyshe re ka pas mërëna vedit këtë pa mundësin me eduru pa drejtsin, lirin mërëna vetës, pra ishte formu me këtë dhoj patriotizmit si rrjedhim edhe i origjins nga e cila vinte. Terezina gjimnaziste shfaqte gjithmonë shpirtin kundështues, kur vinte re metodat e dhunshme me të cilat kishte nisur të instalohej diktatura komuniste. Në vitin 1945, kur është studente në gjimnazin e shtetit, mërë pjesë në funeralin e... Jo mërë pjesë, por revoltohet një moment kur vjen urni që me hej kryqat, se ishte një urdhen me hej, dhe nana e bën tën klasën, e përpunën tën klasën që mos me hej kryqin, pra dhe më thënë, fillën e bën protagonizmin e asaj revolt të saj kundër regjimit. Njëkohësisht fliste me miket e veta, shifni kush janë këta, shifni që janë ty ba këta, këta përshkatojnë për çdo ditë prifnit, këta përshkatojnë për çdo ditë njerëzit e mirë, idealistat, pra ishte ba protagoniste në këtë drejtim, por aja që ishte që e thëvoj edhe më tepër mkatin në rthojzat saj për me Hynburg, ishte sepse në vitin 1945, doja i saj që ishte oficer ushtrijet, arratiset sepse kishte ardhur një urdhën që mu dorëzu, edhe ai arratiset në mal. Edhe e vetmi vend, i vetmi person që mante lidhja dhe kontakte me të ishte nana. Dhe sigurimi, dikush e paditi dhe i tha që vetëm kja komunikon. I pari është arrestu baba në shtatorë, të 46, pak para se mu arrestu, kanë bë një bisedë me nënën dhe i ka thënë nënës, shiko, Tereza,
Ne kanë mëna arrestu, ti eshi sigurt, se edhe ti ke kanë protagonistën gjimnas për shumë ngjarje. Edhe unë, këto në shtëpinë e kulturës, por gjej një mundësi, kjo se ke mundësi dhe ik nga Shkodra. Dhe nana ka shku me ndajtet sa ku shrit vetë në Tiranë. Po kja nuk e ka shpëtu, kështu që 3 muaj mrapa, e kanë arrestu edhe nanen. Nanen e arrestune, thash 3 muaj mas babës, plus edhe për pjesëmarrjen në këto çfaqit me që kishte bën me babën, por kryesisht edhe për këtë gjë, sepse mendoshin se një vajzë 19 vjeçe, sigurisht nën tortura, do të tregonte se ku ishte doja i saj. Gjë që nuk ndodhi. Gjyqi do t'i dënonte të dy me 5 vjet heqje lirie, edhe Zefin, edhe Terezinën, megjithse gjithçka do t'ishte stisur dhe pasi prov për t'i dënuar. Gjyqi i tyne ka ke një gjyq farsë, siç bëhen zakonisht gjyqet pa asnjë protokoll. Më rëmë në kaq është e tmerrshme sa nuk ekziston asnjë letër dënimi. Në sensin letër zyrtare, se gjyqet e tyne u mashin shenim në paketat letrës partizani. Mandaj kuptohet janë... Do më thënë, shpejtësia për me i gjyku këta njerës, sepse për gjithë ditë godi kishte gjyqe, për gjithë ditë kishte pushkatime, nuk pritte rralë mu ba me protokolle me gjana. Ata që i denoshin, prokurorët ishin zakonisht njerës që kishin ardhë nga rruga, pa shkollumë, njerëz inatëqor, njerëz të indoktrinon, të cilët bashin, zbatoshin urnat, sa të që vishin nga Tirana, sa të Beogradit, sepse në atë ko pjesa mama dhe këtyne njerëzve që i denoheshin, ishin edhe njerëz që u denoheshin edhe me urnat e Beogradit. E matë Biles e tregonte, sepse ai faktikisht kur flitte për burgun, flitte gjithmonë me një ironi satirike. Duke qenë se nuk donte me spjegu gjana që ishin trana dhe që i kishte hek e najdishim, u mundote me gjitha të notat e humorit edhe në momentet e burgut. Edhe tregonte që ditën kur është denu baba me gjithë nanën, e vetëmja femen atë ditë në... Njani ishte edhe një zef tjetër, zef Toni, edhe e një mik i babës, dhe në momentin kur prokurori jep pretencën, thot dy herë zef Toni, po njani ishte 7 vjetë e njani ishte 5 vjetë. Edhe e matë i thot, me leje, s'ka leje, nuk ka, me leje edhe herë. Cili zef jam unë, se doli dy herë, atëherë, po mund t'i thot edhe i pari, mund t'i thot edhe i dyti, e shikja aty tha, i dyti ishte 5 vjetë. Me fjallë, kjo të regon edhe atë mungesën e seriositetit edhe kur i denoshin. Nuk e qenë su denoshin këtë në sensin këta ishin kundërshtarë, në natyrshëm, po u denoshin këtë në sensin se nuk ishin se qa me fanë, nuk ishin as kur gja, as një bazë për me i denu. Ndërkohë që Zef Zorba do të niste pasmarrjes së dënimit, kalvarin e vuajtjeve në përkampet burgje, Terezina do të mbaje një kohë të gjatë në izolim, duke ju nështruar një tjetër hetuesie për 9 muaj, pasi kërkonin të vilin informacione për dajën e saj. 9 muaj e kanë majtë në një qeli të izolume. 9 muaj e një pjesë të madhët kësaj kohë e kanë lanë edhe të varën, me krakështu. Aja nuk ka fola si herë dhe nuk ka tregua si herë. Edhe nuk do të kishte tregu, edhe do të kishte vdek, po tregu, jam shumë e sigur se pëso ne kam njofë mirë, por dikush tjetër kishte gjetë vendodhjen e dajzë vetë edhe e arrestune. Edhe kështu e hoqë nga izolimi, por në momentin kur e kanë hek dhe e kanë qunë spital se i kishte kam të shumë të ajona, doktor Mborja, që ishte në atë kohë doktori në spitalin e Shkodrës, kur e ka pa, i ka thënë, jashtë drejtu polici që i ka pru, po kur i bani kështu, pse ne i bini ne? Pra vetëm nësajt një forës të male për me jetu, ose nësajt organizmit saj të fortë,
fort, ja ka dal me e përballu atë tortur që i kanë bërë dhe me më kuru dhe më rikthy edhe herë në burg, po tash ma janë, jo ma në izolim, po në një vëllumë të madhe, ku i kishin pru dhe motrën e saj 17 vjeqe, për me i bërë presion edhe ma te i për kësaj. Pavarësisht torturave, momenti më i tmerrshëm për Terezinën ishte pasi dajën e saj i arrestojnë dhe ajo sheh me sytë e saj torturat e tmerrshme që i bënin derisa i dha shpirt në oborrin e kishës franceskane. Kur arrestuan e dajën e saj, atëherë nana ka po një skenë shumë të tmerrshme. Në oborrin e kishës franceskane, aty kanë birucat. E kanë kthy kuvendin, e kanë kthy në burg. E kanë vu te një qeli që shifte oborrin. Dhe prej asaj frëngjisë të vogël qelis, shifte pemen ku kishin lidhë dajen e vetë. Dhe ku? Fadil Kapisyzi, njëni prej oficerave të sigurimit qytetit, e rrite pa mshirë dherë që i doli shpirti. Kja ka ken një nërvujtjet më të mlaja tjetë saj. Unë mendoj që aja këtë goditje që ka marrat herë, duke pa këtë skenë të mërshme, edhe goditje tjera më vonë që ka marrë natyrisht. Gjatë jetës mas martesit, sepse ishin të privum prej shumë gjanave, kanë qenë ata që kanë influencu pastaj në smundje në randë që i ka ratë Parkinsonit me cilin aja ka vujt vitet e fundit jetës. E gjithë kja vujtje sigurisht do të reflektohet dikon.